Ish deputeti Koço Kogdhima nuk e shef fitoren e Donald Trump thjesht si një fitore së djathtës kundër së majtës, por të popullit amerikan që sipas tij jep mesazhin e nevojës së përtëritjes së klasës politike. Kogdhima shpreh përmes Facebook-ut se zgjedhja e Trump nuk do të ndikojë në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Amerikës, që do të mbeten të shkëlqyera, pavarësisht komenteve të papërgjeshme të disa zyrtarëve shqiptar kundër tij. Ish deputeti thotë se beson që Trump do të jetë mik i shqiptarëve dhe do ta ndihmojë Shqipërinë për të shpëtuar nga sistemi kalbur politik që po atrofizon e po vret popullin shqiptar. Shpresoj shumë që zoti Trump të çliroj diplomacinë ndërkombëtare për Shqipërinë nga ndikimi i Sorosit, shprehet Koço Kogdhima. Sipas tij, partitë politike në Shqipëri duhet të nxjerrin mësime nga ky mesazh. Duhet patjetër që deputetët e listës së partive politike të zgjidhen nga antarësia me parimin një antar një vot. Nuk mund të vazhdojë të mbushen grupet parlamentare me njerëz që në parlament nuk përfaqësojnë qytetarët, përfundon statusin e tij, ish deputeti socialist.